Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo hile do t'ju shpëtoj ga tensioni lartë i gjakut në sekund, edhe kur nuk i keni lachet aty, nuk keni pse të vuani më ga tensioni lartë, gjithmon nëse dini këtë hile. Merë një stilo laps dhe përdor një ashtu, si një turist do të përdor të një gjilëpër, rezultati që do të mërni është me një hershëm dhe kjo teknik do t'jo japë ko të, të mjaftuashme për të kuruar më pas. Presion i lartë i gjakut nuk është ta që i thjeshtë për t'u uspulluar, ma dhe shumë njërës asë që janë në djeni që vuan për ti. Mjekët shpeshe quajnë si vrasës i në heshtur, pasi pasojet mund të rinë seriose por cila është një hile për të ullur tensionin e lartë të gjakut. Pika në të cilën duhet të fokusoni është shumë e thjeshtë për të gjetur. Në gjishtin e mesit, mba një shtypur me një stilo laps për më pak se një minut, kështu presioni i gjakut do të ullet dhe ju do të ndini më të qliruar. Mos arroni që kjo nuk është zidje për ata që vuajnë nga tensioni në mënyrë kronike. Bëhet fjalë për një sidhje emergjente kur i lachet për katës dhe mëngojnë. Një tjetër pikë që ndikon tek presion i gjakut është ajo ju me zgishti të madhë dhe të dytë. Rëshkite një dorën dhe isa të prejt një kockën që ndodhet aty. Ushtroni presion me majnë e stirolapsit për 3 sekonda, pasaj pushoni dhe më pas vioni për 5 sekonda të tjera, për sëritë një masajin për edhë 2 minuta, Ja si të ullë tensionin e lartë të gjakut për vetëm 5 minuta. Kjo së mundi e shumë e shpesh në kohën moderne dhe shumica një ca njërzve do të përbalen më shtypjen e lartë të gjakut si paso e stresi dhe shumë faktorve të tjerë, si që janë të prica e kripës, konsumimi alkolit, mungesa e gjumit, pjera duhanit dhe pesha e tepër të trupit. Nëse dëshironi të shmangeni përdorimit e ilacheve, mund të mbështeteni në një teknik natyrore nga mjekësia kineze. Në fillim, duhet të bëni një masaj të thjesht të linjave të cilat kalojnë pas laprës të veshit në dretim të klavikullës, me masaj shumë të but nga maja dhe në fund, për sërit e këtë dhjetë herë për gjdo anë. Me siguri pyës një se si ta gjeni këtë pikë, është shumë e thjeshtë gjendit e klapra e veshit, gjusë më të centimetri pas veshit, në drejtim të hundës. Êshtë nevojshme që kësaj pjese t'i bë një masaj për rreth një minut, nga të dyja anët e fityrës, pas kësaj shtyp një fuqishëm, deri sa t'ju dhëmë. Kur të përfundoni këtë tretman të thjesht, do të vërini që shtypja juaj e gjakut do të filloj të ullet, Si pas mikësis kineze, gjë e më rëndësishme është sharkullimi drejti gjakut. Gana tjetër nëse eksisto ndërprerje në qarkullimit të gjakut, së mundit të ndryshme mund të zhvillohet në cilin do moment. Për këtë arsye, është më rëndësit të madhe që t'i bërë një masajsh kësaj pike, në mënyrë që problemet e caktuara shëndetësore të mund të neutralizohen. Shëroni tensionin e lartë të gjakut me një gotuj, teknika e lasht japoneze. Në Japonisht shprejhi të pjet një got uj me njerë pazimit dhe shumë test mjekësorë gjithashtu kanë konstatuar për parësit e kësaj teknike. Shërimi me uj e prezultate për sëmundit e vjetra dhe serioze, si dhe për sëmundit e reja moderne. është një orë si shërimi efikas 100% i këture sëmundjeve, dhimbje së kokës, dhimbjeve të trupit sistemi të zemrës, artritit, rahjive të shpejta të zemrës, epilepsis, indyrës të gjakut, bronkitit, asmës, tërbekulozit, sëmundjeve të veshkave dhe organëve të urinimit, të vilave, gastritit, diares, hemoroideve, diabetit, kapslëkut, të gjithave sëmundjeve të syve, sëmundjeve të veshit, fytit dhe hundës. Metoda e shërimit Sa po të zdioni në mëngjes, parës të të lani dhëmbët, pini 4 rrë nga 16 ml, që do të thot 620 ml gota ujtë të vakët. Lani dhëmbët dhe gavrën e gojës dhe mosani as pini as gjë, gjatë 25 minutave vijuese. Pas 15 minutave, nëse ka fjalli, treka, tarka juaj ka zjatur, mosani dhe as mos pini as gjë, gjatë 2 orëve vijuese. Ata të cilët janë të mëshuara apo të sëmur dhe nuk mund t'i pin 4 gota uj me njëherë në filim dheri sa të mësohen, mund të fillojnë të pin për njëherë nëse munden, ndërsa ata qdo ditë është të insastin e uj dhe i sa të arrin të pin 4 gota uj. Kjo metodë të shëroj sëmundjet, ndërka që edhe të shëndecmi do të kënachen edhe më shumë me shëndetin e tyre. Sa ditë janë të nevojshme që të shërojnë këto sëmundje? tensioni lartë i gjaku 30 dit, gastriti 10 dit, diabeti 30 dit, kapsloku 10 dit, kanceri 180 dit, turbekulozi 90 dit, ata të cilët kanë artrit, këtë metodë të shërimit mund të bëjnë vetëm 3 dit në javën e parë, ndërsa nga java e 2 të mëtej në bas ditore. Këshërim nuk ka efekte ansore, pos që po të të shkoni më shpesh në tualet urinoni. Do të jetë më mirë nëse këtë ta bëjmë praktikë ditore, gjatë gjithë jetës, jo vetëm dhe isa të shërojmë së mundjen. Pini uj dhe do të jeni aktiv. Kinezët dhe japonezët pin qajnë të nëzët gjatë ushimit, jo uj të fëtot. Basë është më mirë të i përvecëm shprejit e tyre të pyrjes gjatë ushimit. Tri pëm frutore të cilat të ulin shtypje në gjakut. Kur keni ngritit të shtypje së gjakut, gjë e partë të cilën duhet të bëni, është regullimi i regjimit të ushimi. Ekspertët për fillim rekomandojnë të përkufizoni kripën dhe të hani sa më shumë pem dhe perime organike. Hulumtime të regojnë se disa loje pemësh janë një lache të shkëllqyësh me naturale kundër hipertensionit. Mësë shumë të i kërekomandojnë shalqiri, kivi dhe pemët me kokra. Shalqiri, citrullina nga shalqiri ndimon në regullimin e shtypjes të lartë të gjakut. Aminothartirat të cilën e përmban shalqiri, ndikon në që trupi të prodhoj azot monoksidin, gaz të cilë relaksone në të gjakut dhe ndikon në fleksibilitetin e arterjeve. Në këtë mënyrë stigurohet qarkullimi i liri gjakut dhe ullet shtypja. Kivi, ullumtimet kanë treguar që nëse hani tre kivi në ditë, Gjatë të tjavësh, do të arrini të reguloni hipertensionin sistolik dhe diastolik, kivi me suksesul tensionin e lartë sepse përmban vitamin C. Pemët me kokra Pemët me kokra si dreza dhe boronicat përmban antioksidant dhe janë i laqë natural i shkëllqyëshëm kundër shtypjes së lartë. Hullumtimi i bërë në 34.000 njërës të cilët kanë marrë antokjan nga dreza dhe boronicat, kanë të reguar që personat të cilet kanë marrë këtë bashkim, kanë në rezik më të ullët të sëmuren ga hipertensioni. Post ndryshimit të regjimit të shimor, rekomandohet që regullisht të ushtroni në mënyrë që të pengoni shtypjen e lartë të gjakut. Ekspertë të thonë se personi i rritur në javë duhet të ushtroji 2 orë e 30 minuta. Dë mënyrat të thjeshta për ta ullur tensionin e lartë. Përdoni vajnë e susamit. Shtoni 2 lukë vaj sësami në djetën tuaj të përdiqme dhe tensioni i gjakut mund të bjerë, plus një mund të unë bisni dhe në 6 kg në 3 muaj. Studiuesit e Universitetit e Arnkaraz thonë se vaj i sësamit përmban një përbërës të rralë për forcimin e metabolizmit që imban e në të gjakut të qeta dhe kur nivellet e stresit rriten. Anashkaloni pjetë gazuara Ndëroni dy pje të gazuara me një qaj të vtot pa sheqer, i zi ose i gjelbër, dhe tensioni i gjaku tuaj mund të ullet, thonë studiuesit e avardit. Kjo përshka se pje e gazuar përmban dozat të mëdhat të natriumit dhe sheqerit, të cilat e rritin presionin e gjakut, ndërsa qaj i relakson arterje tuaja. Mirë për pare se ju të vendosni, të provonin dë një nga kurat e mjekësis alternative, ne ju sugëroj më parë të konsultoni me mjekun në të uaj. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftërmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palimin diri që e patë videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj